Është ku atani që të zhvillojmë edhe bisedën e parë, si që paralajmëruam, do të flasim për një projekt për mes të cilit do të mundësohet themelimi një universiteti në gjuhën Shqipe, universiteti që vetëse është emruar, Samim Frashëri, dhe është i paraparë që të zhvillohet në Stambol. Në lidhje me këtë temë, do të kemi në studio presidentin e forumit për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitar e ndërshtetror, i cili do të jetë këtu për të na i dhënë më shumë detaje rreth saj. Do të jetë profesori Sabri Kadriu, të cilin e ftojmë bashkë në studio. Mirëmbrëma, profesor. Përshëndetje, kemi së në ardhës. Kënaqësi për ne që ju kemi sot këto. Edhe të flasim për këtë projekt që është i një rëndësie të veçantë, padyshim. Unë e prezantova shkurtimisht, pa bëhet fjalë për një projekt përmes të cilit do të themelohet Universiteti Sami Frashëri në Stamboll. Po e nisim kështu historikun. Si erdhi deri te kjo ide? Faleminderit për ftesën, një. Meqense po flasim për Turqi, për themelimin e Universitetit Sami Frashëri në Stamboll për Turqi, atë lejoni që të shprej ngushëllime për tërmetin e viktimat, po një njëkohësisht shprej edhe një kënaqësi që FSK-ja dhe Kosova si shtet tani për tani ndihmon eliminimin një farë forme të pasojave të tërmetit në Turqi dhe Siri. Ne e patëm rastin me po që ushtria jo në pritë shumë mirë atje nga qytetarë të Turqisë. Po, ashtu. Nërka që... Unë mendoj se një moment historik pëndaj me ju dy, aja në nënkupton. Themelimi i Universitetit Sami Frashëri në gjuhën Shqipe në Stamboll. Ku jemi në këtë fazë? Është thjesht një ide, ka diçka më shumë më konkrete në këtë aspekt? Me qenë se unë jam për një rrethi ashtu, që quaj Malësia e Shkupit, me qenë se çështjen e arsimit personalisht dhe familjarisht, ku mendu se njeri i ngritur me dieni, është arma ma fuqishme që mund të ekziston sot, e sidomos për mileniumin e tretë. Kjo më boni që unë të studioj edhe në Zagreb, edhe në Shkup, edhe në Beograd, doktorantur në Zagrebit e tjera, edhe pash u binda, edhe besoj se edhe ju e dini, se çështja themelimit të një universiteti, si që është rasti, Sami Frashëri, në Stamboll, ka rëndësi të veçantë në histori, jo vetë kombit shqiptar, për një historinë e Ballkanit, Evropës dhe botës. Profesor, si erdhi ideja për me u hap, ose kur edhe do të hapet, por realisht, cilat kanë qenë kështu takimet e para që me hap një universitet të tillë, të një figure tjerë zakonshme të popullit? Ideja bazohet në atë, nëse thuhet se nëse një shkollë hapet, një burg mbyllet. Po me qenë se unë jam profesor i universitetit dhe isha profesor në tri shtete, tri universitete, tri shtete, unë personalisht, unë e parë se sa është me rëndësi, se nuk është qashtja e mbyljes vetëm një burgut, për shumë burgjeve, apo unë kisha me thonë, ne kryojmë një farë mundësie me këtë, aty është edhe ideja, aty është motivi pak ma vonë, që ta themelojmë këtë universitet, asaj për këtë, asaj, kur filloj para dy vjetë, dhe atë me një ambient që s'pujmë ja përshkru, ashtë të mirë, të një ndër ata biznismen dër matë mirë në Shqipëri, po dhe një ndër studentat matë mirë të mitë, i cili një farë mënyre promovoj, dhe atë e zgjedhëm në kryetar të këshilit, nismetar të themelimit të Universitetit Sami Frashëri në Turqi. Ju dërë me thonë, ma të tje? Po, pra, sigurisht se para dy viteve do të të është dhënë ajo ideja edhe iniciativa ka qene juaja, po jo, dëshira e madhe ka qene juaja. A ishte student i im dërma të mirë, ne kemë diskutu, po me qenë se ajo është tash i ndjerë edhe intimisht ka pas idealin, unë iniciativin kisha me thonë, është e tina, apo nëse thujmë, objektiv është e përbashtë. Por, nuk ka mungu takimet, kjo ishte një projekt ideor për cilin
unë smujt gjitha elementet, mi thonë këtu pra që minuta sa kem. Mm-hmm. Po ne menum edhe veprum në realizimin e projektit, sensibilizimi mm-hmm. me elemente fizibiliteti. Mm-hmm. Nëse universitetin ku jam unë e sot, që ishte Iliria, ka nërë për Turqis, 400 studenta me studiu dhe ne këtu kemë që siguru kuadra në gjuhën turqishte, e ndurës gjithashtu, mm-hmm. dhe se Turqia prodhon afër 1 milion maturanta në vetë, se vetë ka afër 80 milion. Banor. Banor. Nëse si mas gazetave gjermane, unë jadhash edhe këti ISIS, mm-hmm. shkruun këtu se kemë, këtu e kam, po ju se, mm-hmm. se keni ndërta. Se shqiptarë në Turqi ka 22 milion, 5 milion jenë vetëm në Istanbul, atër kishte me qenë tur për inteligencen edhe Kosovare, edhe Shqipëris, edhe të Evropës, edhe të botës, pra te shka di unë për kombin tem, se ma mirë mësova në Zagre për kombin tem, se që mësova në Prishtin e në fshatin tem. Se na nuk e njofmi historin mirë, historin do të njofmi ma mirë, edhe mas mirë do të njofmi shumë gjona tjera në përmes fakulteteve në kuadrë këti universiteti. Mm-hmm. Mirë, ku e procesi i universitetit tash? E përmende që keni pas takimet shumë ta, idet shumë ta, ku është për momentin procesi? Takimet ka qenë nivel komtar dhe ndërkomtar, mm-hmm. një. Ne gjatë këtyne takimeve, edhe njëherë për thamë, mm-hmm. tash jemi fazën e realizimit, a ishte projekt ideor, mm-hmm. kjo është tjetër projekt. Projekti sensibilizimit me elemente fizibilitetit, kryum këshillin organizativ, dërisa këshillin i smetarë është Adem Asari i ndjerë, mm-hmm. me shumë entuziast për realizimin e kësaj, unë jam tash këshillin organizativ dhe konsultum shumë autoritete. Pa. Dy akademi të shkenca në Shqipëri këtu, konsultum shumë njerë cilët edhe kanë mundësi edhe privatisht me bo një gjatë tjilë, mm-hmm. po ne ishme në takime edhe me konzullën e Stambolit, mm-hmm. Kosovës që ka qenë dhe studentat ma të mirë mm-hmm. dikur, Suzana, Novo Bërdali, mm-hmm. nështë apë kini qefë shpejt me folë, mm-hmm. unë nuk po kanë qefë shpejt. Jo, jemi në regullë. A përsisht i dija që atë gjithë folën shumë shpejt e nuk menojnë. E cila më ka befasu për të mirë për pritjen, mas pojë si profesori saj, uh-huh. e dyta si konzul, e treta si takimet cilë ti ka pas me ambasadorin e Kosovës në Ankara, mm-hmm. se jenë pregaditun shumë për kontribuojnë, jo vetëm sensibilizimin, por ofrojnë edhe objekte shtetërore për realizimin e kësaj idees, mm-hmm. dhe në pyetje, a duhet jetë kjo privat, a duhet jetë shtetëror, të dy opcionit jenë. Po opcioni që mund me qenë privat për shkak se gjonat shtetërore po lëvizin, mm-hmm. dërsa në përëndim ke universitetet private që jenë shumë më të fuqishme. Janë stabile. Po, e aty e kemë, por ajo që definitive është, vetë Suzana Novo Bërdali, profesor tha, unë muj me siguru një ambient këtu, në përmes lidhjeve ajo që e ka, a kupton, mm-hmm. pa kur farë kompenzimi një objekt i madhë, cilët kishte mu përfshi për shumë fakultetin ku adër të universitetin, edhe në gjuhën Shqipe, edhe në gjuhën Turqishte, edhe në gjuhën Anglishte. Mm-hmm. Por, profesor, po, profesor, kisha dosh me ditë përveç takimet me konsulën zonjën Novo Bërdaliu, të cilën e përshëndesim nga studio jonë, do doja dija që a mendoni që do të hasni në vështirësi të tjera për të marrë një leje nga shteti turk, ose a mendoni që do shkojnë punët ashtu si e keni ju dëshirën edhe vullnetin, sepse duhet thënë të vërtetë nuk është e lehtë me u hap një universitet. Edhe ndoshta t'ja shtojmë kështu si pak në një shtet të huaj. Autoritete turke. Kjo ide. Shumë mirë, faleminderit. Unë jam këtu në emër të forumit për bashkëpunim dhe zhvillim, mm-hmm. ndërkufitar ndërshtetëror. Unë jam këtu se për ju trajtoj si studentat mi. Me ju thonë një gjë që s'unë ndigjoni në televizion. Mm-hmm. Zhvillimi i shkencës teknikës bashkëore, nivel botëror, mundëson dhe kushëzon. Mundëson me shku për para se me qëtë Facebook t'i për mërë botën, o shështu. Po dhe kushëzon. Në qatë elementin, shka profesor, shka kushëzon, në integri afirmimin e individualitetit. Je bokser i mirë, je këngëtar i mirë, je sportist i mirë, je shkencëtar i mirë,
Kupton? Nuk ka derë që mos ka më qelë. Prandaj këto janë të argumente që flasin në favor të asaj që quajmë afirmim të individualitetit edhe afirmim të integritetit. Për mua këto kufi në Ballkan janë gardhiqe me ujë të kaltë, me këto vjet që i kam, me këtë njëri po ju tham. Kjo do t'i takojnë të kalumës. Ne angazhohemi në disa nivele që s'kem kohë me fol për atë, kupton? Se bota po integrohet, Evropa po integrohet. Ne tjen kufi administrativ në shtetëror, s'ka problem. Po ju penges për me lëviz njerëzit, idet, lëvizja e kapitalit, e ideve. Po jenë disa argumente që flasin që ne do t'jem suksesu. Argument tjetër që nështë s'ka kuptim, me thonë, po pe thamë, që unë tjetë, që unë vetë jam ajë, për një fshati zhegër, me shku në Zagreb, me qenë studenti më i mirë, për 3-3 mujë, 12 ditë ku kry fakultetin, po zi plamin në Shkup, doktoranturë në Zagreb, isha ku isha, s'po du me folë. Për tani, jem shumë dobishëm qatë elementin e realizimit projekteve të forumit për bashkëpunim dhe zhvillim ndërkufitar. Qoftë në elementin e kufive, a kupton, që thash qysh ato unë i trejtoj për shkak shkencës, teknikës, dërgjisë, qoftë në elementin e afirmimit të individualitetit, pe thamë, ma konkret, mesa jemen, Houston, studenta numër 1, tani është në Dallas, Texas. Unë organizova konferencën e pashë shkencore në bashkë shqiptare Pallati Kongresit në Tiranë, me shkencëtarë nga Amerika, Evropa, Shqipëria. Për me pasë e ca shkencëtarë shqiptarë ka gati, krejt ruzullin të kësorë, ej, Shqipëria pi hedhë shkencën, Kosova pi hedhë shkencën, jo, jo, na do të abojmë një fole shkencëtarëve nivel botëror, edhe shqiptarë, edhe turqë, edhe anglezë. Profesor, nëse mundohemi me u koncentru të tema që ka të bëj pikrisht me universitetin për cilin ju kemi ftu me folë sot në Stambol, po mundohemi me marrë vesh në qovë se ka diçka konkrete, a ka një datë kur mundet me unis, a ka një leje zyrtare kur mundet me unis këj universitet, sepse duhet thënë që emisionin tonë, programin tonë, Radio Televizionin e Kosovës e shohin gjitha ndenë në përbotë dhe besoj se mundet me pasë shumë të interesuar që me ditë pikrisht për këta efekt. Nuk jemi ju për herë të parë që sensibilizoni këto, nuk jam une për herë të parë me një televizion që i flasë, po për kam qef dhe gjona me dhonë ju edhe me ju thonë edhe me ju përgjeshën këtë pytje të ju. Po, të lutam. Po, na jemi tash në fazën e pregaditjes materialeve për bazën juridike, cilin duhet me regjistru, në Ankara duhet me regjistru këtë universitet baza juridike. Në kuadrët projektit baza juridike, kem edhe atë se cilat fakultete na mendojmë, në kuadrët do fakultetit, cilat lëndë, duhet mjaft voluminoze. Po pra, se ka shumë punë. Në vetëm zgjuar Shqipe, tu ka shumë punë. Po këte do të anlesojnë disa universitete, ma si përkutoni edhe konkret, cilë tjenë paracitë, dhe se dëshirojnë, aji universitet që është në Ankara, dënë me hapë, si me thonë, një universitet, si me thonë AAB-a, do me hapë edhe një universitet tjetër. Një dek. Ata i kanë ato programet e veta, po jashtojnë për ate, se unë e kumë bisedu me ta, së për thamë konkret, se cilin, se s'kem ko, po kemë bisedu, po ne duhet i shtojmë edhe dëllon që i kërkon milenium i tretë. Në të pytjen, që nështë ta ma boni ma bonë, se a do të ketë student, student do të ketë në varësisht nga plan programi, në varësisht nga lëndë cilat aplikohen dhe jenë funksion në zhvillimit ekonomiko-social, qoftë aja nivel europian, qoftë nivel amerikan, qoftë nivel Turqis ose Kosovës e Shqipërisë. Profesor, më së mbesim bërë në pytjen që ju parashtrova më herët. Keni bazë biseda me autoritetet turke atje, ne jemi të vedishëm që në Kosovë ka shumë biznese, po e themi, edhe shkolla që kanë ardhë nga shteti fqinë, si që është Turqia, edhe janë mirë pritë shumë mirë në vendin tonë. Ka pas njëtën mirë pritje, keni pas këtë ide nga autoritetet turke atje? Nuk ka institucion në Turqia që këmë bisedu që se ka përkrahë këtë. Kjo është lajmi më i mirë? Po, kjo është për ju, lajmi mirë dhe për mu. Për gjithë. Këmë bisedu me Akademinë e Shkencëve në Tiranë, po së përdu me thonë se kemë shumë
zdi shka më fol për para. Mundesh me imet rektorin e universitetit e kuptan Tiranës. Me rektorin dje, qërim qërimin dje, zdi ja ke pa në Facebook këtu. Nuk ka kush që se përkra, unë i zdi, kush mundet me qenë ai, intelektual, që s'mundet me përkra një universitet i cili do tjetë i dobishëm për këtë botën. Edhe na menojmë, sa do të realizojmë se di, bisedojmë ata që jenë të interesum, ata me vazhdu punën, se këj universitet duhet me qenë nivel ma të larë se që jenë universitetet në Arabi, në botën muslimane, po edhe në Rusi, se unë në Zagreb e di afërsisht në Serbi, po edhe nivel të Evropës. Prandaj kishim me trajtu si universitet nivel botëror. Mendon që do të kishte interesim të studentëve turqë para se gjithasht edhe shqiptarëve që janë atje, po e përmende edhe programet e ndryshme, sa do të ishin atraktive programet, e përmende shumë mirë që keni pasë bashkëpunime dhe keni fillu bashkëpunimet atje. Mendon që do të ketë interesim të pse jo të bëtë një universitet shqiptar në Turqi që do e kishte lakmi edhe shtetet e tjera, studentet e tjera, qysh është në besa jo të shambull në Houston, ose të tjera që të shkojnë edhe atje. Edhe pse e di që është të vështirë, po jo e pa mundshma, po. Në fillim, besedat je nisë në Turqi. Kanë vazhdu një institucione, në organizata, në firma, po edhe një nivel të institucione shtetërore, ku marë derin Prizren, ku jenë një pjesë madhe turqve, cilë tjenë shumë të interesuun për këtë. Se ka turqë që dojnë turqisht me studiu atje, po ka dhe shumë shqiptarë, edhe për Kosovës dhe për Maqedonisë e Shqipërisë, që dojnë me studiu në Ankara. Po ka shqiptar edhe vetë, si thashtë dhe ma parë, me ndohet se vetë në Istanbul jenë 5 milion. 5 milion në kuptonë sa shqiptar të Shqipërisë, gjithësejt edhe të Kosovës që e ninë vetën, që qajnë për Kosovë. E veç të isha lutë, ju së më apo një pytje, po unë pe apoj vetët, a bon? Po, lirësht, e letet e fundet. Ne histori nuk e di mirë, histori. Profesora, e dim histori mirë? Nuk e di mirë. Da boj pytje. E mësova në përmes financave, se ne kem ndërtu Romën, Venecijën, ne ndërtu në Parizin, ne ndërtu në Ankarën, ne ndërtu në Atinën, si të atin pagusë. Merë me menë, unë e zdi na me ju që si pu flasë mi Shqipë, kur e ke pas 15 shekuj, 14 shekuj e ke pas Romaket e Bizantit, 5 shekuj Turkun, e 2 shekuj Sërbin, e Rusin, e Grekun, ta nuk muj me foli krejtë se shak kem bisedu për kishën autorqefale të Shqipëris, te nuk e ke kërkun botë, po kjo nuk është teme sotit. Me i pudu me thonë, në qatë universitet, kur fjalla për një dek historisë, atër shqiptarë do të kuptojnë ma mirë historinë. Së bashku me anglezë e me turqë. Po shpresojmë shumë që... Jo. Po shpresojmë shumë, profesor, që kjo të realizohet sa më shpejt e mënyrë matë mirë të mundshme. Neve po në mbetet mi uftu edhe një harë tjetër kur ti kemi gjërat më apër edhe flasim ma gjërësisht. Falem diri shumë që sot ishit pjesë emisioni tonë. Falem diri të rëpër jush. Unë dëshiroj, a unë alë kjo po? Jo, jemi drejt për drejt. Unë dëshiroj drejt për drejt, që ju tini ata cilët pu inicioni, jo vetëm ate, pu sensibilizoni në përmes kamerës, po një farë mënyrë dhe pu vlerësoni, punën e gjërtanishme, si kemë bo alo 2 vjetë, por mërëna 4-5 dite unë që këtë do t'jam për që t'jem edhe në Stambol, edhe në Dubaj, edhe në Vatikan, edhe në Washington dhe në Bruxelles. Tërënë zanë se mi kanë doktoru në Vatikan, që që e di shka po flasë. Edhe dyta, kompleksin inferioritetit, kërëm konë sa krep vitin e pare kompjek. Shumë mirë. Kjo është më rëndësishmja. Profesor, ne do të presim për sëri. Ne shqiptarë do t'jem numër një në Balkan edhe pik. Edhe jemi profesor, po së përna pranojmë, po edhe jemi. Falemdirë shumë, profesor, ishte shumë kratësirë që ju kishim në studion, nërka e shtani të ndërbashikujem. Do të ftojmë që të ashojmë një story për studentët, apo jo?